Kush është piuni jem? Kjo, Labi a Toni? Kush është piuni më i fortë në fakt për këtë? Që të na di e vlerën. Kjo strategji, kjo strategji, mos guxo mi kallzu. Ore mos fol tani jo, shumë se ajo e kupton intelektin tënd, ha. Dohet me kon përderisa ti vlerëson veten, mhm. edhe qet veten prioritet, që ta ti duhesh më konë, pion s'dosh me kon i dikujt. Po. Paktën, edhe unë kom pas piuna. Tani pyetja ime. Që i kom përcjell tani kartat e fundit. Tani pyetja ime, kush është piuni më i fortë që na di e vlerën paktën, kush është më i forti te kjo? Piuni Që na mbajnë krah më gjatë. Alba. Po veç. Tash kjo ka m'u bo piunja jeme. Kush? Sa të mrejt që ki damar që të. Cili? Që që ki që të. A qaj du të me të? Ti ve një gjithë damari që mos i dallohet. Damari lapit. Kur piuni dikujt të një. Damari lapit? Kur. Lapit në Kosovë kemi shprehi prejardhjen. A, e kuptoj, rrënjët. Rrënjën, fiks. Po.